Islami në përmjet haditheve 5 Pasuria publike e drejta e jetimit Sevbani trasmeton se i dërguari i Allahut pa që qofën bite ka tharnë Kush vdes duke qëndruar larkë këtyre tri gjerave Do të hyjë në gjenet Mëndje madhësis, vjedhje së plaçkës luftës dhe borgjit Abdullah ibn bën Burejde për mes babaj të ti trasmeton se pejkamberi pa që a qof mbi të ka urdhuruar. Kujti ngërkojmë një detyr dhe e paguajmë për të, gjdo gjë që a i do të marë jashtë kësa e pagese, a i konsiderohet traftar. E buhur e ire, trasmeton se i dërguar i Allahut ka porositur. As kushtë të mos marë as edhe një pëllëmbë vënd që nuk i takonë, nëse e merë. Allahu në ditën e gjykimit do t'i varë një qafë shtatë fishin. Adi i bën Amira Elkindi e ka dëgjuar të dërguarin e Allahut pa që e qofë mbi të të thotë, kushdo që i ngarkohet ndo një punë, nëse a i fshe prej në shqofte dhe një gjilpër, apo diçka më të madhe se ajo, kjo është trafti, dhe në ditën e gjykimit a i e siel me vete atë. Muadh i bën gjebeli të i dërguar i Allahut pa që e qofë mbi të më dërgoj në jemen, kur unisa, nisi i dikë pas meje i cili më tha të kthejesha dhe pe i kamberi pa që e qofë mbi të më tha. E dip se dërgova laj më të pas teje, mos mera zgjë pa lejën time, sepse kjo është rathit kushet të rathëton pasurin publike, në ditën e gjukimit do të vi bashkë me objektin e të Prandaj të thira, tani mund të nisesh në dëtyr. Ishte viti i gjasht, higjëri. Muslimanët, pasë vështirsive të ndryshme, më në fund në nëshkruan marveshen me idhujtarët e dhe mekës në hudejbije, duke rëndë dhe që t'i lënë armët reciprokisht. I erdi rada Hajberit, i cili vazhdimisht ushtron të presion nda i muslimanve. Por Hajberi kishte kullët larta, mjetë e luftarake dhe furnizimet mjeftuashme. Ishte shumë e vështirë të qlirohi, por duhej të mereshim pa tjetër ato kulla që ishin qendra të trazirës, përgatitjet në Medin përfunduan dhe ushtria islame në vitin e shtati gjëri, e rëthoj Hajberin. Hajberi u bë aren luftime shtë vështira në fund fitorja u takoi muslimanëve. Edhe pse muslimanët nuk mundën të merrnin ardh dhe argjend si plaçk lufte, fituan pasuri të ndryshme, ushqime dhe pije, kafshë dhe toka të begata, si dhe kopshtet e hurmave. Por pas këtij çlirimi, sahabët i priste një tjetër sprov. Vall shpirtrat që qenë të vendosur përballë armikut, a do të mund të ishin të qëndrueshëm edhe ndaj pasurisë së kësaj bote? dhe ndaj plaçkës që ende nuk qëndar, por që i takon të gjdo kujt në ushtri? E i kamberi ju një dashur pa që e qofë në bitë, duke qeni vedishëm për dopsi e njëriut që është shumë i dhenë pas pasuris, njerit prej sahabëve i dha urdhër të shpalte, nëse keni marë qoftë edhe një gjilpër, apo një fije peri, këtheje një atë. Traftia e plaçkës luftës është edhe poshtrim në këti jetë edhe zjarë në ditën e gjukimit. Pas i dërguar i Allahut bashkë me sahabët, unis drejtë dhe vendit vadil kura. Dhe kur arritën atje ndodhë diçka që dëshmoj se sa të vërteta ishin fjalit e mësipërme. Sklavi i zi i quajtur kërkere, që i që dhenë dhurat pejkamberit pa që e qofë mbi të, duke shkarkuar plachkate pejkamberit pa që e qofë mbi të nga deveja, u vranga një shigjet qorë, atëre njerëzit për rreth, duke me nduar se ishte dëshmor, than, betohem në atë, në dorën e cilit cilje të e shpirti im se a i, në ditën e hajberit, gjatë ndarje së plachkës e luftës, mori një robë që nuk i takonte, dhe tash ajo, po e djek si zjarri, i dërguar i e lëhut, po që e qofë mbi të, bënd të ditur se shkak për ndëshkimi në kerkeres, ishte roba që a kishte përvetsuar nga pasurije e përbashkët duke e shpërfilur mundin e të gjithë luftëtarve. Pra nda gjdo kush që ishte aty, e kapi paniku. Të gjithi zgjoj një gjarja që panë dhe fjalët që tha pe i kamberi pa që e qofën bë të lidhur me atë një Ashtu si kurse e kerkereja, edhe një sahab tjetër filloj të ndjente pendes për dy litë se sandalesh që i kishte marë prej plachkës, pa u menduar gjatë. Erdi para pejgamberit pa që i qof mbi të dhe arriti të shprehej. O i dërguari i Allahut, këtë unë e kam marë në hajber. Pejgamberi pa që i qof mbi të vrejti, ja edhe dy lidhë se sandalesh prej zjarri. Kështu pejgamberi pa që i qof mbi të, vuri në dukje përfundimin e trisht të kësaj vepre dhe sërisht u ahoqi vrejtjen njerëzve, që t'ken kujdes në daj fitimit pa drejt nga pasuria publike, si që është edhe plachka e luftës. Plachka e luftës që nënkupton në gjdolloj pasurie, sklava po pasurit tjetër që fitohaj në përmjet të luftës nga muslimanët, në kohën e pej kamberit pa që e qofën bitë dhe para ti, ka qenë një praktike përhapur në shoqerin arabe. Sidomos në kohën e ignorancës, luftrat midis fiseve, plachkitja dhe grabitja ishë shtuar. Në këtë kuadër, edhe beduinët në shoqërinë arabe para islamit, të cilët mosymin, plaçkitjen dhe vjedhjen e konsideronin normale, pa marrë parasysh se çfarë është legjitime e çfarë jo, e siguronin jetesën me pasurinë që plaçkitnin. Si rezultat i ligjeve islame, pejgamberi paqja e qof mbi të, i cili shprehet se plaçka e luftës është halal edhe për të, edhe për umetin e tij, e ka ndaluar ndarjen e plaçkës luftës në përmjet plaçkitjes, si dhe ka vënë regullat e reja lidhur me thelbin, ndarjen dhe përmbajtjen e plaçkës luftës. Kështu që plaçka e luftës, që në kushtet e asajko e kishtë shumë rëndësi, shoqërisht dhe ekonomikisht, duke marë parasysh parimet e vëna nga pejkamberi pa që e qovën bazuar në drejtsi dhe në dëvërtetën, arriti një pozitë më të rëndësishme duke u konsideruar pasuri publike. Moslemanët plaçkën e parë të konsiderueshme në pasuri dhe robër e fituan në betejën e Bedrit. Atëherë së pari zbritën ajetet që përcaktonin atë që i takonte Allahut dhe pejgamberit të Tij, e më pas taj zbritën ajetet lidhur me ndarjen e saj. Sipas kësaj, 1/5 e plaçkës i takon Allahut, pejgamberit, familjes së Tij, yetimve të dhe, dhe atyre që kanë betur në rrugë. Pe i gamberi i Allahut të parime lidhur me plachken, u atregon të sahabve me rastet të ndryshme. Njëherë, një delegacioni i cili, pasi nuk mund të takoj më shpesh me të, i kërkoj që të tregon të urdresat e nevojshme. Krasë dëshmis, se Zotë ishë një, namazit, agjerimit dhe zekatit, u tha se një pestë plaçkës luftës duhet t'i jepet citatim shtetit. Kështu që në gjdo plaçk që fiton të ushtri e islame, një pestë i takon të pejkamberit Allahut dhe nevojtarve. Kështu që gjdo plaçk luftën vëtë vete përbën pasuri publike. Në anën tjetër, të ardhurat nga haracet, gjegjësisht pasurije e fituar me marveshje dhe pa luftë, ndahe i për pejkamberin dhe për moslimanët në Në fakt Kurani, duke vënë në dukje se përfitimi në këtyre të ardhurave nuk nevojitet për pjekje e luftëtarve, shpalë se ato i takoj në Allahut, pejgamberit, të afrmve të ti, jetimve, të varfrve, atyre që kanë beto në rrugë, atyre që janë larguar nga pasuria dhe nga vendlindja, atyre që kërkojnë mëshirë dhe mirësi prej Allahut, si dhe muhajgjirve të varfrë, që e ndihmojnë fene Allahot dhe të pejkamberit, pa që e qofën bitë. Me këtë është penguar që pasurie e fituar si plachkë lufte të shpërndahat vetëm midis të pasurve. Si përfundim, plachka e luftës është pasurie publike që u takon shumë kategorive njerëzish. Pejkamberi pa që e qofën bitë nuk e prekte zekatin, pasi për të dhe për familjen e ti, a i ishte indaluar por familjen e ti e mbante me plaq lufte dhe me haraq, si që vijet në dukje në kuran. Nga të ardhurat që vinin nga beni nadirit, që mereshin pa luft nga muslimanët, së pari ndante nevojën e ti vjetore, kurse pjesën tjetër e ndante për luftrat që do të bëheshin në rukë të Allahut. Njëherë për i kam beri ynë, pa që e qofën bitë, duke dashur të vindhe në dukje kujdesin e veçantë që duhet treguar për pasurin publike, shkuli një qime nga një dheve prej plachkës e luftës edhe tha. Pasha Allahu në dorën e të cilit është shpirti im, edhe asa sa kjo qime nuk më takon mua nga plachka juaj, por ajo që më takon mua është vetëm nje pesta e, e plachkës, por edhe ajo, në fund, këthehet të kju. Këto pasurit fituara pejkamberi pa që e qofën bitë me njëherë u ambam të atyre që kishin nevoj dhe gjatë ndarjes, merte e parasysh gjendjen e se cilit prej nevojtarve. Thelpsore për të ishte që pasurin e fituar bashkarisht, e cila është edhe e drejt publike, ta ndante pa humbur ko. Pe i Allahut pa që e qofën bitë, i cili të regon të kujdes të veçant për pasurin publike, atë shumë shqetsoj nga mosëndarje e një pasurie që duhet ndahej, sa kjo gjë e pengonte ato të shkonte edhe pran familjes të tij. Kështu, në një rast kur pasuria që duhej ndar nuk ishte ndarë ende, pejgamberi yn paqë qof mbi të i tha Bilalit se pa u ndar kjo pasuri nuk do të kthej në shtëpi. Kështu që atë natë, fjetën në mezgjit dhe të nesërmen, kur mori vesh se ajo pasurisht ishte ndarë, e falenderoj me tekbir Allahun fuqiplot, pasi a i dha jetë që ta përmbushte për gjithësin e ti. Pejgamberi i kamberi pa që e qovë mbi të, në gjashë me kandare dhe pasurin e kryuar nga gjizja dhe taksat që vinin nga Bahreni, dhe deri sa është ndare dhe që ndarë ka e fundit, a i nuk është larguar prej aty. Pejgamberi i Allahut pa që e qovë mbi të, përshka këtë kushtëve të vëndit, me gjithë do rastu atërhiste vrejtjen sahabve për plaçkën e luftës që për shkak të rrethanave të zinte një vend të rëndësishëm në pasurinë publike dhe si një komandant i urdhëronte ushtarët e tij që të mos e tradhtojnë plaçkën. Madje tradhtin ndaj plaçkës së luftës e quante hipokrizi. I dërguari i Allahut paqja qof mbi të, ka thënë se xhihadi që bëhet pa tradhtin ndaj plaçkës është një nga veprat më me vlerë. Kush vdes duke qëndruar larg këtyre tre gjërave do të hyjë në xhenet. Mendje madhësisë, vjedhjes së plaçkës luftës dhe borxhit. Pejgamberi paqja qof mbi të thot, Ata që i fshehin tradhtarët e plaçkës janë si ata vjedhësit Traftin dhe i pasuris publike dhe traftin dhe i plachkës luftës, a i e quen të të njajshme. Veç kësaj, pejkamberi pa që a qofë mbi të, e kanë ndaluar edhe vjetërimin e plaçkës luftës ku kanë kontribut të gjithë, duke e përdorur atë përkosishtë.